Kryeministri Edi Rama mbështet qëndrimin e kryebashkiakut Erjon Veliaj lidhur me veprimin e drejtësisë për disa drejtorë dhe ish drejtorë të Bashkisë së Tiranës të arrestuar me urdhër të SPAK. Komentet për këta persona Rama i quan pjesë të mendësisë komuniste të trashëguar ende sot nga një pjesë e politikës, ndërsa thekson mbështetjen që majoranca ka pasur dhe do të ketë për SPAK edhe kur heton zyrtarët e saj. Ky sot mi është përsëri rasti për të thënë me zë të lartë se mbështetja jonë për SPAK-un nuk është propagandë, por vullneti hekurt politik që ndrymi ynë pa koment sa herë SPAK-u godet brenda strukturave të ekzekutivit në çdo nivel, nuk është struke as frikë, por shprehje shëmbullore e vijës së kuqe mes nesh, partisë që qeverisë udhëheq reformën në drejtësi dhe drejtësisë së re, që ka të gjithë mbështetjen tonë. Goditjet e SPAK-ut ndaj kujtdo qoftë në radhët e ekzekutivit në çdo nivel të qeverisjes, që ka shkelur ligjin dhe ka tradhtuar misionin tonë në shërbim të këtij populli, ne nuk i përjetojmë si gjëma, si fajsi kolektive, por si ndim të paçmuar në një luftë kundër korrupsionit, të cilin deri dje nuk e bënim dot sa e si duhej, pikërisht sepse mungon të krau i drejtësisë së pavarur. Kryeministri përsëriti se këto akte dhe qëndrime ndaj zyrtarëve të majorancës tregojnë se qeveria kurse si nuk e kontrollon SPAK, përkundrazi, e mbështet në kryerjen e detyrës së saj kundër korrupsionit. Nuk komentojmë çfarë do qoftë lidhur me vërtetësinë e akuzave të SPAK-ut, por këto qoftë që SPAK-u merret pandehur dhe as nuk kemi lidhje me dokrat e segmentit politik e mediatik që prodhon përdit balë të helm në seanca plenare e shfaqje televizive e kanalet digjitale ku lloj-lloj pjellash të mendësisë së errët inkuizicionale na bëjnë gjyqje si ato të komunizmit, duke u përpjekur të na fusin të tërve në çdo rast të thes korrupsioni që hapet nga SPAK-u. Rama thot se kjo qeveri ka për qëllim ta bëj Shqipërinë europiane me reforma të vërteta, përpjekje të mëdha, vendosmëri absolute dhe me të gjitha forcat e ekzekutivit, gjyqësorit dhe legjislativit në një vend ku punët janë të ndara. Ishte ky reagimi i kryeministit Rama pas pas Erjon Veliaj bëri dhe një reagim të le të themi të lehtë që erën pa precedent reagimi juaj televizivit, nuk e edhe për mënyrën si u bë, por edhe për ato që ju folët, por patyshim dhe reagimi kryeministrit ishte i rrallë dhe unik në vetvete pasi le të themi që tregoi SPAK-u vizualisht që ju vazhdoni të jeni në të njëjtën trase, jo vetëm në trase, jo vetëm në binar, por në të njëjtin drejtim. Pra le të themi u duk sikur Edi Rama e la disa ditë çështjen, po në fund fare ai u radhit për kraju, shpaktën ky është perceptimi dhe ju ma konfirmuat kur thatë pjesën e parë që edhe dalja ju e ka qenë e koordinuar me kryeministrin. Shko. Patjetër që i thash kryeministrit do bëj një reagim, nuk më tha që do kishte ai një reagim, unë nuk e prisja dhe sigurisht që u surprizova për mirë dhe e vlerësova dhe unë besoj që në një skuadër ku kapiteni i skuadrës t'i jep një mbështetje që unë se kisha kërkuar. Edhe se më hoj që pa tjetër që unë ndjeva mirë që ndajmë këtë vizion edhe themi po, ne njerëzit nuk i trajtojmë si lecka. Unë me këta njerëz kam bërë betejë, këta kanë qenë kolegët e mi, Bashkia e Tiranës pa tjetër që ka 11.700 veta staf, por nuk bëja të gabim që të them, e po mirë, me që ka kaj shumë, zdi kush, jo, pa tjetër, në këta 11.700 veta staf mund të ketë problematika, por unë këta njerëz nuk them që njifja në mënyrë periferike, se ka dhe njerëz tu që thonë atat inceneratorit, i kisha pan blok. Unë atë lloj legjën liku nuk e bëj dot. Këta janë njerëz që kanë pas koleg, kanë për betejë politike, kanë bërë betejë për qytetin. E kam gdhirë për teatrin, e kam gdhirë shumë më shumë për Astirin, akoma më shumë për pazarin, e për Kalan, e për liçenin, edhe për bulevardin e ri. Siç jam gjithashtu i ndërgjeshëm që këta kolegët mit kanë bërë shumë armiq. Edhe para se të kishin këtë dilemë për të sqaruar me drejtësinë, kanë bërë shumë armiq se falimentuan shumë karriera tek gomat e Astirit, edhe tek ato barrikadat e bulevardit 3, edhe tek gropa ke pazari, edhe tek themelet e sheshit Skënderbej, dhe sigurisht edhe tek ato netët e pikë teatri. Pra shumë karriera politike që thoshin vje kuqe mbi trupat tanë etj etj. Ne e shikojmë lulin si fakir sot, po dërmimi i tyre si parti filloi në betejë që s'po i fitonin dot sepse përballeshin me njerëz shumë të vendosur për ta çuar qytetin përpara. Kjo nuk është arsye për të thënë, e po tani me që kanë bërë këta, ne do t'i mbajmë si gardistët në kryeministri, me që vranë për ne, atëherë me vrasë. Megjithatë, ju i përmendët, ju ishit i pari që i përmendët kryeministrit
ose dikush të lexoj ashtu ose disa e lexojnë që ju i përmendët kryeministrit shëmbullin e ish bashkëpunëtorëve ditë ngushtë që sot janë të pandehur. Dikush e përktheu këtë sikur ju po bëni një paralelizëm që nuk kishte pa kontekst brenda. Kam përshtypjen që të gjithë ata që u eksituan nga ky kjo teori konspiracioni u zhgënjyen nga reagimi i kryeministrit, i cili dëshmoi që ne mendojmë njësoj këtë. Ne themi ne jemi skuadër politike, skuadër transformuese, skuadër që hap 1001 kantiere, por nëse një kantier ka një problem, qoftë ky i senatorëve apo i punëve publike, atëherë ne nuk jemi skuadër avokatie. Altin Dumanit dhe skuadrat janë skuadër prokurorie, të tjerët janë skuadër gjykatësh, ju jeni skuadër mediat, por ne nuk bëjmë detyrën tuaj as ju tonë, secili gret gamorin e vet, kur thon tironcët. Dhe ne dëshmuam që vizionin e 2013-s e kemi akoma shumë qartë. Madje dëshmuam që votat e 2013-s e kemi edhe më të mëdha dhe zellin e 2013-s e kemi shumë më të madh se në fakt duhet ta kishte ata që janë opozitë. Dhe kur ti shikon atë aliazh karikaturash që të thotë ty i këtit vim nesë me votas vim dot, me punë jo, ti thua kjo parti dhe kjo skuadër me gjithë imperfeksionet, ditë reflektoj, ditë adaptohet dhe përgjyra që ndoshta rregulla që tjerët si kam, por ne tashti do na duhet i fusim, ditë të kërkojnë ndjes, po që i kanë ndryshuar faqen Shqipëris dhe sot, më merë një fush, është drejtësia më mirë se dje? Së është perfekte, po shumë më mirë. Është ekonomia më mirë se dje, duke filluar nga rroga minimale, ke mesatarja, ke larta, pa tjetër. Është turizmi më i mirë se dje? Tirana, a është Tirana? Komun, një bashki, me cilë largohen njerëzit, pasi është indeksi ikjes. Indeksi, du më thonë, sot që flasim, zona rurale. Sot që flasim, është që, se gjë dhe njerëzit, thonë, ka trafik Tirana, pa tjetër, po s'ka trafik në Delvin, edhe në Hasë. Se gjazat janë që bashkë me shpinë kanë ardhë me gjithë makinë. Në pjesët rurale, kryesisht, dhe e dyta, në rurale, nëse ka një shpjegim për... Në pjesët rurale, ne jemi sot, ne jemi sot, këtu ku jemi, fizikisht, po e marrë me GPS-in ku jemi sot. Je, bus rreth rrotullimit matki në studios. Në gjitur me unazën ku ti, për të shkuar tani në Tiranë 3, nuk do shkosh më fare ke Gjanfizekeko dhe ke unaza e tretë. Ti thjesht do marrësh unazën ke IKV-ja, do dalësh në Farkë, do dalësh ke Liçeni Tha, do futesh ke Njësia 5. Pra ti për të shkuar ke ekspozita Shqipëria sot, do vish më fare si çka ardhur deri dje. Pra, nga ana infrastrukturës Tiranë shkoi ku? Ktu jemi në kufit Kino Studios me freskun. Kur janë bërë kryetar bashkie, çmimet ke fresku ishin 400 euro metër katror. Sot janë 1200 euro metër katror. Kjo do thotë që dhe periferia për kësaj rritje dhe pjesa më e madhe po blihen nga tuaj, nga Airbnb, pra ashtu është shumë faktor. Rurale, e para dhe e dyta, i marrim rrah. Duke bërë ne se ju marim... jeni, fal, ju jeni një politikan që aspironi nga kryetar bashkisë të Tiranës, bëni pse jo dhe kryeministër. Nëse këtë thatë unë, s'kam thënë. Fal, çfarë cili është vizioni juaj për të ardhmen? Që të vinë shqiptarët nga ato vende që ka bekuar Zoti, Rama ka një shprehje për atë që çka ka bërë Zoti kur e ka krijuar Shqipërinë, pra për të ardhur nga ato vende të bukura, male, fusha dhe për të mbledhur ato kullat e mëdha që po ndërtohen. Pse si do mund? Zoti Meta për shembull e ka këtë ambicie. E kuptoj, po e kisha fjalën për vizionin. Ti bëj 4 milion vetë. Çfarë po ndodh me pjesën rurale të Tiranës? Seriozisht e ka. Dhe dyta, kush do t'i mbush ato apartamentet të shtrenjta, kullat që po ndërtohen? Rama ka absolutisht drejt kur thekson si agjenti më i madh i marketingut që ka sot Shqipëria. Kur thekson që ky është një vend i bekuar. Por Rama ndallim nga Enveri, as e ka mundsinë dhe as e ka iden që të çojë njerëz me detyrim dhe të rinë shishta vetë si roje kufitare e të vënë mina në liçenin e Shkodrës dhe të popullojë njerëzit në mënyrë fiktive. Por ajo që kryeministri sot ka ndryshe nga filozofia e vjetër është që ka zhdër vjetësin për të parë oportunitete. Fjala vjen, Enveri çonte me zort prodhonin Kalashnikov në Poliçane në Gramshë kështu me radhë. Ndërkohë na doli sot një oportunitet ku Ukraina thotë ne duam të prodhojmë predha 12.5 të një kalibri relativisht ulët që mund të prodhohen në mjekës. Dhe kryeministri në këtë moment thotë prit, kjo është një ide për biznes. Pra ti kthejmë njerëzit me zort vetëm për të pasur sa personazhe që përshëndesin udhëheqjen kur ti kalon tranzit në mjekës në Poliçane dhe në Gramshë. Por nëse pas 30 vitesh që këto vende u shkretuan, ka dalë nevoja për të ringjallur një ekonomi, siç është ekonomia e prodhimeve luftarake. Dhe kjo përkthehet një oportunitet punësimi, po dhe financës për shtetin, atëherë të garantoj që njeriu që i kap në ajër ide të tilla për investime është kryeministri. Ndaj gjë ka ndodhur me agroturizmin. Sot